Flasim tani për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Itali, ku një 24 vjeçare shqiptar është vrarë nga bashkëshorti i saj poshqiptar në Caserta të Italisë. Krimi i rëndë ka ndodhur në sy të dy fëmijëve të mitur pas një debati të ashpër mes çiftit. Një krim brenda një familie e shqiptare tronditi mëngjesin e sotëm opinionin publik në Itali. Një 30 vjeçar shqiptar i identifikuar si Lulzim T, vrau bashkëshorten e tij, Eleonorën, 24 vjeç, po nga Shqipëria në sy të dy fëmijëve të mitur, 4 dhe 6 vjeç. Ngjarja ndodhi mëngjesin e kësaj të mërkurë rreth orës 5 në San Felice a Cancello, në zonën e Casertas në Itali. Mediat italiane raportojnë se krimi ndodhi në dhomën e gjumit të shtëpisë ku jetonte çifti dhe dy fëmijët, teksa 30 vjeçari mbyti bashkëshorten me duart e tij. Nuk dihen ende arsyet që e shtyn 30 vjeçar të vras gruan, por duket se tragjedia ka ndodhur në kulmin e një debati. 30 vjeçari pas krimit shkoi në shtëpinë e kunatës së tij duke i kërkuar që ta shoqëronte në spital, por ajo nuk e besoi dhe i telefonoi nipave të saj. Babai vrau mamin, i than fëmijët tezës, e cila kontaktoi menjëherë 112-ën. Kur policia mbërriti në vend ngjarje, 30 vjeçari ishte ende duke u endur pranë shtëpisë në gjendje shoku dhe më pas u ndalua dhe u dërgua në komisariat. Fqinjët than se kishin dëgjuar të bërtiturat herët në mëngjes dhe menjëherë lajmëruan policinë, e cila mbërriti në vendin e ngjarjes brenda pak minutash.